Partia Demokratike ju fton të bëni pjesë e protestës që do të zhvillohet me datë 9 shkort, ora 11, para prefekturës Shkodër. Askush më shumë se një qytetar shkodran nuk ka të drejtë të protestojë ndaj kësaj keqëverisje që po përjeton mbar vendi dhe në veçanti qyteti ynë. Shkodranët duhet të protestojnë për varfërinë që na është ulur këmbëkryq në shtëpitë dhe familjet tona. Ska punë, ska mundësi për të ecur përpara. Korrupsioni është bërë i vetmi standard i kësaj qeverisjeje. Sot shkodranët, si gjithë shqiptarët, ndjehen të braktisur nga qeveria e cila nuk ka mbajtur asnjë premtim. Në radhë të parë, i drejtohemi të rinjve shkodran, të cilët prej javësh po reagojnë me protestën e tyre jo vetëm ndaj financimeve në arsim dhe rritjes së tarifave, por më shumë se çdo gjë tjetër ndaj vrasjes së të ardhmes të këtij vendi që ka bërë kjo qeveri. Edi Rama, pa dyshim që do të hyjë në histori si kryeministri i emigracionit, pasi po e detyron rinin shqiptare dhe në veçantia të shkodrane të largohet, të braktis vendin, sepse nuk ka më shpresë për gjetur një punë e për të bërë një jetë dinjitoze. Të rinë shkodran kanë qënë ndër të parët që kanë kuptuar se qëdhimi e Edi Ramës është të mbajt rinin e parë si muar, që ta ketë më të thjesht të qeveris me modelin e ti arrogant dhe korruptiv. Si asnjëherë më parë, qytetarët shkodran kanë arsye të protestojnë dhe për mungesën e rendit dhe të sigurisë. Kanë arsye për frikën që kanë përhapur në qytetin ton bandat dhe kriminalët, të cilët mbrohen nga pushteti. E këtë e di mirë çdo banor i këtij qyteti, pasi të gjithë kemi parë lidhjet e deputetëve socialist me elementet e krimit, të cilët në mënyrën më abuzive shpërblehen me tendera për terrorin që krijojnë në zgjedhje dhe për blerjen e votave. Qytetarët shkodran duhet të bashkohen protestës së Partisë Demokratike, sepse jemi qyteti i njerëzve të lirë, simboli i demokracisë shqiptare. Duhet të ngrim zërin e protestës në mënyrë që me heshtjen dhe indiferencen ton të mos i zgjasim jetën kësaj qeverie që po na zhvat çdo ditë dhe po na rënon të ardhmen ton. Partia Demokratike ju fton ju qytetarë të Shkodrës që të bashkoheni me ne në protest, jo vetëm për të hequr qafe këtë qeverisje, por dhe që së bashku t'i hapim rrugën ndryshimit që do të sjellë mirëqenie dhe stabilitet. Sepse dy janë objektivat tona madhore, punësimi dhe mirëqenia e shqiptarve. Tani ka ardhur koha që shqiptarët dhe shkodranët të marrin në dorë fatin e tyre. Me datë 9 shkurt ora 11 për para prefekturës Shkodër, ju mirëpresim në protestën e Partisë Demokratike Dega Shkodër.